Paj, të e po që Aronia është një produkt shumë i shëndosh edhe ishke kënaqësi e emja edhe fati jem që isha i ndër të port me marrë me pru në Kosovë. Të e shiju në zitrët e po interesit që Aronia është diçka që edhe vendion duhet me pasë. E kishte shijuar dhe njohur si bimë elemente të rëndësishme shëndetësore në Zvicër. Esat Berisha, i cili jeton dhe vepron në këtë shtet, në vitin 2016, Aronin kishte vendosur të ambjellë në vend lindje. Fillimisht në hapsir një hektarshe, derisa sot, me to, i ka të mbjellur 8 hektar e gjysmë. Për herën e parë, kur kam jallë, drejtë me thonë, kam jallë vetëm për intereset mijat, për familjarët mi, shoshnin tonë që kishim, dikun të 1 hektar, kun mbjellë e parë vitin 2016. Një vit mas të e po interesin e njerëzës se jërë shumë të interesumë dhe interesu e këtë produkt se ishke shumë i përqyshëm të njerëzit se sidomos këtë rajonin të unë, sikur që është njofënë edhe puna e shëndetit që kemi, sidomos kohët e fundit, rritja e kancerit është maksimum, fillun me kërku shumë atje për. Edhe në atë drejtimum motivun që të vazhdoj me zhanu plantazhet tona, hapas hapi, sot i kemi dikun rrath 8 hektarë që kemi mjellu me Aroni. Po, Aronia është një ndër antioksidant më të fortë që ekzistojnë ndaj frutave, së përndyshe dhe thrasin mbreti i frutave në botë. Është një antioksidant më të fortë që mundet në ekzistojnë. Berisha na shpjegon se vetit e fuqishme të kësaj bime i kishte kuptuar në Zvicër. Na thotë se fillimisht ishte habitur nga to. Aronia vlerësohet si fruti më antioksidant në botë. Ajo ndikon në shërim dhe parandalim të disa sëmundjeve të njeriu. Vetit që na i potencon Berisha janë stabilizimi i sheqerit, tensionit, por edhe luftimi i kancerit të njeriu. Në ato vite kërë na kena fillue 2016-ën, ka pas shumë pak informacione rreth Aronisë. Edhe drejt më thonë më shvdesht me folë me njerës në Zvicrët e sidomos që njofën këtë ami se të nga ka pas pak një rritin këtë drejtim. Ta që kemi fatin mund të njerë shumë fell me i edhe gjanë me pas se shka ka Aronia. Na flasë kuptot shkenca shka ka folë dërisot në për media në të që ka mujtë me arritë me ledzu me pa. Po në në tjetër kena përvojën tonë ku na, sidomos Aronin tonë, kena arritë na që tensionin e gjakët me stabilizu. Kemi njerë që kanë këtë sheqerin ku e kanë stabilizu. Kemi njerës, drejtë me thonë, edhe që kancere kanë pasë, sidomos kom personë Zvicër që edhe është shpreh e gashme me folë për shëndetin e vetë që ku mbrenda 3 mujve që lizat kancerogjene i ka reduktuar. Për shkak të vetive shëruese, përdorimi i saj duhet të jetë profesional dhe i kujdesshëm. Ajo nuk duhet të konsumohet para ushqimit. Po, Aronia si frut më përdor kuptohet se çdo sen me përdor ashtu si vilet është gjithmonë më shëndetshme, po dhe longi nuk shon larg asaj që frutit. Aronia si frut na rekomandojmë, thamë, në atë mënyrën tonë që sillni një grusht Aroni mjafton për një ditë, edhe gjatë të i thonë njerëzve mos e konsumoni para ushqimit. Sa Aronia nuk është, fakt është e shishme në shije, po mundet me ndiku shumë tani në lukët e në organe. Nuk bon që është kalon në dama po që prish shëndetin, po të lodhë. Edhe tani, kur na, thamë kështu pjesën matë madhe tonën që e japim e kalon me longë. E longë është ma i letë, thamë kështu për mirë mbajtje dhe ma i qëndrushëm, se sa me rujt të arunin në kokër. Longë na i sugjerim njerëzit që me përdorë 100 ml në ditë, mundësisht me do 2 herë në ditë, 100 mramje, 100 mëngjes, i kishëm konë shumë ma efektive. Kras Aronias si frut të freskët, në këtë lokacion, ajo përpunohet fillimisht edhe në lëngë. Ndërtimi i fabrikës, Berisha na thot se nuk ishte në planet e tyre, pasi kishin dashur të orientohen vetëm në Aroni të freskët. Kapaciteti prodhues në këtë fabrik është 5.000 litra në ditë, por për momentin prodhimi është i kufizuar për shkak të sasisë së aronias që disponojnë.
rritja e shitjes së produkteve do të rrisë edhe kapacitetet përpunuese dhe prodhuese në të. Planin më konë me pas mbjellin kultivimin e produktit dhe produktin final. Pjesën e prodhimit kam pas qef me elon tjerve, kuptohet në bashkëpunim këtu në Kosovë, po për fatë keq nuk e në arrit me gjithë dikon që mundet me ne o përgjegjme ato cilësi, ato kvalitetet që kemi lypna, edhe më është imponue me po prodhimin tonë, fabriken tonë. Për momentin kemi dikon 2000 kvadrat që shfrizojmë prodhim, kemi kumorat ftohse që kemi deri minus 19 gradë klimojmë nga produktet tonë aty mrena. Kemi një prodhim, hapsire prodhimi dikon të 500 kvadrat ku shfrizojmë për momentin prodhim. Prodhimin ditore kemi 3-5.000 litra në ditë. Prodhimin atë që e bojmë kuptohet për momentin fabrikën a shfrizojmë të kufizume, jo të plotë, se me kesasi që kemi na kryjmë rana 1-2 muaj, 10 muaj tjerë fabrika është në pausë, po qëllimin e është, sikur që thash dhe maherët, ko marru fabrikën me të arsye kasht madhë, se që me mujtë me bërë një loj kooperative që me bashkëpunu me kretë kultivues aronijeve, sidomos të Kosovës. Kras aronisë së freskët dhe lëngu të saj, me zgjerim të tregut, kjo familje planifikon shtimin e numrit të produkteve. Na për momentin në fabrikën tonë kena prodhuar lëng, të aronis ku është bazë, dhe më thëmë pa shtesë sheqer, pa shtesë uja apo gjatë tjetër. Prodhujmë kapsula, plurë të aronis edhe qaj. Kena plane tjera që dhe në prodhuar produkte shtesë, në këtë vit kena marrë me 2-3 produkte risi. Në dërë vitë të e pasë që klientela shka ka neve në kena më dëgjeru në ato drejtime. Saj përket shqitjes, tashe 2 vite kam filluar lëngun e aronjes edhe ta eksportojnë. Në kërë kena fillu në Kosovë, kena pasë kuptohet vishë në rajonin e Prizrenit, për fatë mirë neve në njefë Kosova dhe gjitha shtetet që kemi rratë Kosovës. Unë, sikur që thash marrë të i pasë mundësin që jetojnë në Zvicër, kam hyë edhe në Zvicër me në trek, kuptohet jo sa si të ndoja, po është mjaftushëm për atë sa kena mundëna me reagu, se është viti dytëna që kena dalë jashtë Kosovës me aronin tonë. Kemi klient në Gjermani, Itali, kemi klient edhe për Finlandë që kena që mes transporteve ndryshme. Çmimi në Kosovë dhe jashtë shush është? Drejtë më thonë, na produktin tonë që e kemi në Kosovë, vetëm e shtojmë transportin edhe ato harxhime doganore, thua që është e njëjta. Familja Berisha, kultivimin dhe përpunimin e aronjas e shohin si veprimtari me fitim, por që nevojitën vite për të arritur profit prej saj. Kuptohet, mos me pas interes, kisha me fillu edhe unë këtë punë, është po për me mrinje deri në rendiment, deri në fitim, duhet shumë vite të aronia, të thamë kështu 10 vitet e parë kam shkuar investime, e thamë mas viti 10 mund të filloj diçka me buru, po jo aq shumë. Na për momentin me atë që e bojmë na, me ato shitje, sunim bulojmë ala harxhimet tona, vjetore. E sati, në Zvicër ka një kompani që merret me shitjen dhe servisimin e makinave të larjes së enëve. Atje, ai ka 13 punëtorë. Ndërsa në kompaninë që merret me kultivim dhe përpunim të aronjes në Kosovë, ka 10 punëtorë të rregullt, me ata sezonal, numri i tyre shkon në 50. Thotë se në vend lindje ka filluar të ketë problem me mungesë të fuqisë punëtore. Për momentin ai kemi 10 aktiv, kur kemi skuqtar në vjele, prodhime kështu në mënyrë sezonal, kanë njerë mrim deri në 50. Drejtë me thonë, në kohës kërë vitet, para 4-5 vite, kena pasë shumë alet me organizu njerës, kohën e fundit është zvoglu në numri njerës, dhe sikur që edhe dim gjithë Kosova, po unë në në tjetër më është deshtë me punue, me kalu punën në maqina, që me pasë mundësina për në vazhdu pa ndër premje. Saj përket pagesat direkte nga shteti, aronja subvencionohet me vlerë të njëjtë si vreshta. Deri tash, nuk kam pasur që përkrahje prej askujt, po me shpresën që tash e mas, madhe na kena mrinë atë thamat nivelin që ndoshta mundi më konë pakës në prezentim mas serios ndaj
shtetit ndaj institucionet që na përkrojnë, edhe me aşpresën që inshallah na afrojnë na përkrojnë se subvencionohet Aronia. Aronia subvencionohet me stadion njëtë me Vreshtën, po aty ka pas do defekte, tham kështu brenda inspektoriateve ku neve na kanë ndërprerë për 2 vite. Edhe ala nuk ka sqarim, po besoj që për një kohë shkurt ka më zgjidhur këtë. Për Grante, Berisha na thot se deri më tani nuk ka aplikuar. Deri tash asnjë asnjë pas as Grante as kurrë. Sikur të thash, ndoshta puna Grante u kon edhe mungesa jone se na si më ikon aq aktiv në kërkesën e Granteve. Si vjet është tash shumë i mirë, ka mjaft dëman frut, edhe dëman fruti jonë cilësuar. Ka pas dëman... Diku 50% është ma shumë se vjeta, po? Po, shumë. 50% është gjithë sësi. Cilësia qysh është? Cilësia është shumë ma mirë si vitin e kaluar. Se rendimenti këtë vit është duke shumë më i lartë, ne pohon edhe Rasim Hoti, i cilë është në bikëqyrës i plantacionet të Aronis në këtë kompani. Për kundër temperatura o të larta që mbretruan muajve të fundit në vendin tonë, Hoti thotë se këtë vit, nga një hektar, presin 10 tonë rendiment. Po, si vjetë është shumë a mirë se vjetë. Ka qenë temperaturët e mira, dhe më hanë kemi nejtë gati me ujitje, edhe pse ka pas dhe më hanë kemi pas pak humbje tek nxehtësia modhe, po përgjithsi dhe më hanë me onë të ujitjes, rendimenti është shumë a mirë dhe cilësia ma mirë dhe ka dhe më hanë rendiment shumë ma shumë se vitin e kaluar. Kur po thuni shumë a shumë, sa është dallimi edhe sa është si vjetë rendimi? Dëmanë si vjetë dallimi, më thënë 50% është ma shumë se vitëve të kalume. Sa po logaritet një hektarë si vjetë një posë? Si vjetë logaritet dëmanë një hektarë dhe 10.000 kg. Shumë ka pas nevojë ma shumë për ujitje, edhe kemi ujetë dëmanë, kemi najtë gati me ujitje. Cilësia këtë vetë nuk ka munguar, për të nxehtit kanë reduktuar rendimentin. Nxehtin do mëna kemi problemi ka qenë vetëm se nuk kemi mujtë sa duhet mi ujetë për shkak të nxehtit. Kishëm pas ujtë sa duhet, na do mëni halova dhe ma të mirë produktin e kishëm pas. E cilësia është ma e mirë se vitet? Po shumë ma mirë, shumë ma mirë cilësia do mënë se vitet e kalu. Zdo sen do mënë nxehti e kultivën. Qysh me ta spjegu dhe manë, zeti është një mjësor dhe për bimin. E bën edhe ma citsor? Po, se ko për shemën... Që është si e egrë, si bime egrë? Po, si rrushi, për shemën rrushi, po se mbëte na i tëjmë hini ose bostra, dhe manë nuk i rrush, kësë ko. Aronia cilësohet si bime egrë dhe po thuaj se nuk preket as pak nga së mundjet. Sa i përket insekteve? Insekte ka pas për shemën të na jo, po... Ka pas në përvendet tjera jenë shfaq disa minza aty edhe kanë pas problem. Tu të nasë s'kemi, nuk e di pse, po nuk ka. Problematike vetme mund të jenë insektet. Smundje të manë, kjo Aronia nuk kanë smundje këto. Kjo cilësohet si një bimë të manë, kjoja si e ega të manë, që nuk ka smundje të kjo. Të kjo smundje përshamu me qenë mizat ndërshme, po na për fatë mirë nësë kemi pas kur farë mizë. Si vjetë do më thonë asë mizës? Asë si kur gjo iqë. Të manë, sa i përket smundjeve, kjo orë të bimë vetë të manë që nuk prenën smundje. Si përshamën rrushit, po nuk e stëpike rrushin, nuk i rrush. Edhe për qëtë cilësohet kjo, të manë si bimë bio. Se s'kemi me kur farë stërpoke, nuk kemi marë. Nuk i qitën, të manë. Ajo rëzikohet edhe nga shpendet. Normal e rëzikohet, po si vjetë shumë ka qenë interesant se nuk ka pas të Covid-ve kalume. Si vjetë s'ka pas shpendet. Edhe kemi kalu shumë mirë. Sistemi me zhurë është ideal? Po, kemi në sistemin, po ma pak e kemi përdojë se nuk ka pas të Covid-ve kalume. Nuk e di arsyen za temperaturat e larta dhe nuk e nartë. Nuk e di arsyen pse si vjetë më pak. Aronit logariten si bim shkure, të cilat kanë nevoj të theksuar të ujitjes. Sidomos, gjatë muajit qershor dhe korrik. Na kemi pas një fatë mje si vjetë dëmanë se në qershor kemi pas pak të reshne, edhe në korrik ka pas dëmanë
Ati këtu e kemi pasë dhe më në kanë ndimu pak, mi po ju kemi najtë gati me ujitje. Dëmë thonë, lyp uj aronia po, si? Uj pa uj dhe më nuk bëngot heqë. Nuk zhvillot. Po. Vjelja aronias në këto plantacione, ta shëso vite kryhet me kombanjë. Makineria e letëson punën dhe ullë dukshëm kërkesën për fuqi punëtore. E gabueshme si pas familjes Berisha, është koha e vjeljes që disa fermer po e kryen në vendin tonë. Shumë ma letë, shumë dëmanë, nuk kemi nga kjesë punëtorve, se për duhet me punëtorë më marë, edhe i punëtorë që vjenë nuk mëj me akuzu pëse nuk punëm, se që fa temperaturat larta, nuk mundët më tepër. Nuk ka mundësi, edhe me dorë nuk ka mundësi, kështu që me maqinë kemi, dëmanë, mëj me tanë, dikon 70% kemi reduktu numrin e punëtorëve. E kohën? Edhe kohën, gjithë shka për shemë. Yes. Tash na me punëtorë, sidomos si vjetë, na 2 mujë se një vjelëm. Diko të arritëm i vjelë, do më veç binë në tokë. Po. E me komboj? Me komboj, me nashku mirë, mes me pas defekte, bëse e mena 10 dite e përfundojmë. Përfundojmë krejtë. Po. A dëmton komboja produktin? Jo. Jo, se është kumbonja si soj, dhe manë ata ekspert që kënë është me vebirim, dhe manë nuk e dëmëtën asë një frotë. Fleta dhe manë e qëtë të pak aty aty këtu, po e kemi ajo ko special viltinimin dhe manë që i dojnë fletet veqë. Kur vjen aronia peke, kemi matit e omëlsinë që pa mërinjë briksin aronia na nuk e hekim. Në të moment që mërinjë briksin, sigur së që kena fillu veç dita pare vjeles, vjele maronin, aronia prej kombajës kalon në pranim. Pranim është në pritë për me kalue në larje, prej larjes të alish ngrim. Edhe prodhimi jonë që bëhet në longë bëhet eftoft. Po. E tash ju thatë që nuk duhet ma heret, ma vonë, pse? Pajnë, vjelja ma hershme është, cikuna që njofim pi lamive tjera, është e papjekun. është ajfarë cilësia apo briksi i që duhet në pas aronia nuk është arreqme. Sa i përket lerimit, ai në këto plantacione kryhet në muajin nëntor, dhe i vetmi pleqë që përdoret është ai i deleve. Po, me plene zakonisht, dhe manë kur i vjelëm aronijet, i bin pletë dhe mund të kanë ndorë, na fillojmë me përgatitjen e plerave. Dëmanë, i kemi bedet, i qojmë bedet për pjetë edhe mushëm ple deleve. Asë një ple tjetë nuk qesëm. Edhe ple dëmanë, e bim plejmë dëmanë dykon 2 vjeqarë, si onë si zi mirë edhe... Ku e merë një këta ple? Ta morë dëmanë të fermerët, ku shko dele. Pa, a ka ndodhë me i morë edhe pe i bjeshkve, apo i për këtu për rrëth i merë? Jo, i kemi në ashtu për rrëth, i kemi disa fermerë këtu që kanë dele 1500 kanë, mirë me ta dhe... Rezervojmë dëmanë plenë për vete. Veçanti e aronis është edhe procesi krasitjes. Kjo bim nuk ka nevoj fare për të. Ajo kryhet pas 30 vjetëve, kur planifikohet dhe regenerohet bima. Të krasitja e kështut na. Tash për shemën, kër fillojmë për në verë, të gjithët janë këtërone. Edhe këqyën për shemë, korë shumë vena që e ka dëmtu maqina për shemë që kjo, e ka thuj në dega dhe këtu, vetëm e shartojmë dhe pastrojmë dhe është këtë në regullë. Po nuk ka nevojnë e pas krasitje kështu? Dëmanë krasitje këtë botë, se në krasitje mas 30 vjetë pëjtët këtë në rojnë dhe fillon të një frukt i ri. Sa zgjatë, sa ka jetë gjatësi? 30 vjetë dëmanë e ka me qitë të kushte. Mas 30 vjetë e shurtojsh të në fund, fillon prap zhvillohet tjetra. Edhe njëjtë, dhe më thonë? Njëjtë, bjenë për dhe njëjtë. Edhe vazhdojnë që është të cikli? Po, qasën. Fidani aronis mbjellet në muajnë nëntorë. Prodhimi plot fillon në vitin e 5. Me përjashtim të tokave rënore në tokat tjera, aronia mund të zhvillohet mirë. Si tokat rrezikshme, për kultivim të aronis, vlerësohen ato të pakullueshme. Nuk e ka problem tokën. Problem është vetëm ujitja. Dhe mënë, po pate ujtë për tokë nuk është problem. Kuptohet më konë zalina, asë një sen zbonë në zalë. A mësë e përket, dhe mënë,
Tuka më konë sa ma mija, shumë mija, ma nuk e ka fort problem, po pate, uj, nuk e ka problem. A ku të zonë me i flajt uj, i minajt, uj? Jo, jo, se po i flajt uj, s'ki ma një. Në bot, ekzistojnë tri loje të aronive, dhe që të trija janë me origjin nga Kanadaja dhe Amerika Veriore. Në vendin tonë, për momentin janë të mbjellura pak mbi 100 hektar me kulturën e aronisë. Ato, krasë qëndrushmërisë ndaj sëmundjeve, si shkure, kanë qëndrushmëri të lartë edhe ndaj preshërit.